I mbuluar nga pishat e larta, ky ishull I vogël I Vlorës mund të arrihet duke ecur përmes një ure 270 metra të gjatë, që të mundëson një takim unik me natyrën. Ishulli e ka marrë emrin nga fshati me të njëjtin emër dhe ndodhet rreth 13 km larg qytetit të Vlorës. Ishulli dhe fshati shtrihen në pjesën veriore të distriktit të Vlorës dhe është pjesë e guidave lokale turistike Vlorë-Fshati Zvërnec-Ishull Zvërnec. Për të shkuar në Zvërnec duhet të kalosh përmes fshatit të Nartës dhe pyllit të vjetër të Sodës. Rruga e cila është e asfaltuar e tepër komode përfundon në kufit e saj me pamjen e ishullit të Zvërnecit. Ishulli njihet për pyllin fantastik prej disa hektarësh me pemë të larta, që e mbrojnë si kuror dhe për manastirin e Shën Mërisë, një vepër e periudhës bizantine. Lartësia e ishullit është rreth 30 metra mbi nivelin e detit. Manastiri është një nga veprat më mbreslënëse të trashëgimisë kulturore dhe fetare. Ndërtimi I tij mendohet të ketë ndodhur mes shekullit të 12 dhe 13 dhe karakterizohet nga stili bizantin në arkitekturë. Për të shkuar në manastir ndiqet një urdhruri, tipike për distanca të shkurtra, e cila lëkundet mbi ujërat e detit që ndajnë tokën nga ishulli. Manastiri mban emrin e Shën Mërisë. Çdo 15 gusht banorët përreth e kremtojnë këtë datë të kalendarit liturgjik si ditën e gruas që lindi Krishtin. Në varrezat e manastirit ndodhet dhe varri I gruas që ndisi flamurin, me të cilin u shpall pavarësia e Shqipërisë në vitin 1912. Pylli I Zvërnecit është monument natyre me një sipërfaqe prej disa hektarësh. I gjithë kompleksi me pemë të larta është mbreslënës në fushën e studimeve shkencore, pasi konsiderohet si habitat I pasur për lakurishin e natës. Googla.al